Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, ka bërditur se sot në mbledhjen e kryesisë së subjektit që ai drejton, kanë diskutuar për orientimet programore të Aleancës. Ndër të tjera, Radinaj thotë se i ka informuar antarët e AK-s në detaje për vizitën e tij të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje sipas tij, theksi kryesor u vendos në kërkesën për antarësimin e drejtë për drejtë të Kosovës në NATO, që përfaqëson kthesën më të rëndësishme për sigurinë e Kosovës dhe elementin kyç për garantimin e zhvillimit ekonomik dhe ngritjen e standardit jetesës për qytetarët tanë, duke përfshirë pagat dhe pensionat e dinjitetshme. Haradina i tha se duke parë antarësimin në NATO si një përgjigje për zhvillimin e përgjithshëm të vendit, Aleanca dhe partnerët e saj të koalicionit po ndërmarrin një hap ambicioz drejt një të ardhmeje më të sigurt dhe më të begat për Kosovën.